Tash besh këtë, ne kemi vleruar mirë se kemi ardhë në fshatin tonë, tu jemi, shumë jemi në botën e jashtme, punuar, edhe falenderit për juve që keni ardhë Kadrenica këtu. Kemi dasë martohet, sëtë kemi martu nipin, Gjalli Hysen Alit Osmanit, Arbeni. Falenderit për juve dhe jalo fjallin në emë Gashit, që ofse të në Naimi pasojt. Falenderit, unë ju përshëndes gjithë dasmorve që jeni të vusante këtu, ju falenderit për gjithë që kemi edhe këngëtarë prezent vitës sefës nga Mleçani, për hajë qofë dasma Hysenit, për martesën e djallit Arbenit, edhe juve që e martoni nipin Sherifit, Arifit, Besimit, gjithve juve vlazin lakut për hajë qofë dasma, ju falenderit. Shefqetin nga Amerika e ka për artistin matë madhë tonin një dhëratë dhe pak një bisedës për Osmanin, Osman Sefën, ka përgatit një dhëratë këtë tha, kam dëshirë tha që doja japë thashtë të thashtë jaja dhurata ipet në masë. Para masës, ju falenderit, e adhuron shumë, gjithë e adhurojmë këtë artist, këtë këngëtar më të mirë në gjithë atë rojë shqiptarë. Falenderit që. Unë ju prajë qofë falenderit. Unë ju përshëndet gjithëve këtu, dasma qofë për hajë. Artistat e Kosovës i kemë mesin tonë këtu. Qka kanë bërë këta që dy breza, do më thonë, pej, sidomos mesin e shekullit kalun, familja aty në ka dhe shumë, si me pushk, ashtu edhe me muzikë, do më thonë, me artë, artist që i shprej gjithë të gjonë në bazë kongës, e tregon, lirin, personalisht unë kam respekt për gjithë familjen e tyne. Por Osman Sefa ka qenë gjithmonë idol jemi, e kam dashtë gjithmonë, me zemër, kongën e ti, zonin e ti, që se kom një njëherë njëtë të në teme, të disonu, zdia, kupton, ju disonim fjallën, e kom dëgju sa herë, shvarë, dëlloj forme, ka qenë i lodhën e i pa lodhën, e se e kam ditë, për okon i lodhën, se unë si këngëtar e kam një zonin e ti, njëtë brahes, e ti merit, e gjithve, këta janë të pas e vëndësushëm, po gjithë se cili thash, të pakeq kuptim, e ka dikan që ka idol vetin, adhurus vetin. Unë jëmë do me tha adhurus, i ty në pej që jëmë kofë me i kam kënu, kënoj edhe unë vetë folklorë, kongë popullore, po kam stilin tem, kënoj kongë të ty në kënoj qëfar do loj kongësh. Një orë bacit manja kom pru gjepit prej Amerike. Njëra të rritë. Edhe ja kam shkru këtu mrapa artistit të Kosovës, nga zemra Shefqet Karaqic, o zisun e lezem atje. Unë me folë shumë nuk di, përshet. Gjetëmon kënofshe. Falimderit shumë, unë më së lakshe. Për juratën shumë falimderit, përshet Ferracita. Ju përshëndes gjithë ma shumë të zotin e shpisë, që nga ka të buë sonë të nuse i kohët për hajë. Ishala të rëshigohen, ishala shtohen, ishala shimi me të mira, me gjithë ta mi që shumë këtu. Edhe i herë të falenderoj shumë, të që zafshë. Falenderit shumë, zotit zafshë. Gjithë monë këndë afshë. Falenderit shumë. Pe vlasnive tue, shumëve, gjithë që e në Amerikë, besa besa në këjtë diasporën, ku do që janë, i përshëndes e poqin shnep, poqin foqin e bardë, mështë të ishin ata atje bashkë, qështu dhe nësish mi bashkë, që ka shlirë, se kanë në shumë, kanë në edhe për luftën, si the, nga përmene neve, këllë ju keni në sa, aqë ma shumë, i falim deri të gjithëve. Përshëndetje për gjithë. Këni tërmën në orë bëna vizituve? A, isha Allah veshë që qëtë i punën. Edha e do të me ndohë.